Çfarë parashikon kjo dispozitë? Domethënë, tua shpjegojmë thjesht qytetarëve. Dispozita për të përfituar nga një kërkesë e tillë që gjykata do ta pranojë. Domethënë, çdo e para njëri është kushti i përgjithshëm, që po nuk u plotësua ai afati 2 vjeçar, pra të kenë mbetur në rast kur je një i dënuar, pra ke marrë një vendim gjykate dhe je dënuar me një mas dënimi X, ti duhet të kesh pavojtur akoma 2 vjet. Pra të kenë ngelur 2 vjet. Të kenë ngelur edhe vetëm 2 vjet. Ky është kushti i përgjithshëm, po themi që ti legjitimohesh ti shkosh gjykatës, sepse nëse nuk ekziston ky kusht, ti nuk shkon dot në gjykatë. Dhe gjykata nuk e merr ashtu. Dhe kushti pastaj i veçantë dhe kriteri është një nga ato pikat, po themi që është zbatuar në rasti konkret, baballarët, të cilët kanë përgjegjësinë prindërore për fëmijët të mitur. Në kushtet kur nëna ka vdekur, ose është e pazonja për të kujdesur për fëmijët. Dhe ne jemi këtë ky rasti, që bashortja e zotit Tahiri është e pazonja, për shkak të problematike dhe shëndetësore që vuan. Dhe duhet është një, si kërkes kjo, gjykata nuk merë më shumë se, po themi, një muaj për ta shqyrtuar, sepse është një kërkes shumë e thjesht, që këto dy momente vlerëson, pra nuk kikë nevojde. Por, realisht, gjykata nga momenti që ne kemi depozituar si kërkes, dhe deri dje që është marrë vendimi, kanë kaluar 6 muaj. 6 muaj? 6 muaj. Sa në fatet normale? Pra ndaj thash, kjo mund shkonde dhe... Dhe pa bëhet 2 vjeqin është. 2 muaj para. 2 muaj para se të plëcoj kriteri 2 vjeqit, kërë kemë bëhet kërkesin. Në logari po? Kjo me 6, se 8 muaj të kanë gjelë, plus 6-24. E ke gabim logaritjen, po gjithsesi jo, unë nuk e di kur e keni dorëzuar, po meqense tha 6 muaj. Keni pritur 6 muaj deri në marrjen e vendimit dhe pritshmëria juaj ishte sa për të? Domethënë për të marrë. Para s'është kjo kërkesë. Jo, 6 muaj më parë ka pritur gjykata, gjatë 2 vjeçi, pastaj bëi vendimin. Gjykata ka bërë një hetim shtërues, pra vetëm për të qenë sigurt në gjithë ato pretendime që janë ngritur. Vetë ky është, po themi, shumë i rëndësishëm edhe për tu evidentuar, sepse kam parë shumë në media, në rrjetet sociale që kërkohet të dhe është anatemuar shumë. Dhe është anatemuar vendimi i gjykatës, është anatemuar gjyqtarja, është folur kure, do me thënë janë bërë logarit kure ka kaluar vetingun, si e ka kaluar para 4 ditësh. Vetingun dhe në një farë mënyrë është vënë në gjyqim, është normale që diskutohet, mënyra si është marrë këtë vendim. Është normale të diskutohet kërë, sepse...